Tregime nga Franz Kafka, përkthyer nga Violeta Volumi. Hibridi. Zotroj një kafshë të çuditshme, gjysmë maçoke, gjysmë qengj. Është një pjesë e trashëgimisë nga baba im, por është bërë kështu që kur e kam unë. Më parë ishte më shumë qengj se sa maçok. Tani është njësoj sa njëri aq edhe tjetri. Nga maçoku ka kokën dhe kthetrat, nga qengji ka madhsinë dhe formën. Syti ka nga të dy, të egër e flakërues. Qimën të hollet but dhe lëvizjet her me kërcime her roshkjanas. Kur ka dil, rrim shtetur në përvazin e dritare se fillon e gërhet. Kur del në livad vraponësi shmëndër dhe gati është e pamundur të kapësh. Kur është para maçokve të tjerë ikën. Kur është para lepujve u vërsulet keqes. Në netët me hën u luku i qatis është rruga e ti e preferuar. Nuk ditë mjë uli dhe ka neveri për mintë. Mund të qëndroj për orë të tëre duke pritur gjahun të koteci i pulave dhe asnjëherë nuk kam mbytur asnjë shpend. I jap të pi qumësht të ëmbël që i bën shumë mirë, e thith me hurthët gjata në përmjet dëmve prej kafshë gjahu. Naturisht për fëmijët është një zbavitje e madhe, të dielave në mëngjes është ora kur na bëjnë vizita. Unë mbaj kafshën në prehër, ato mlidhen rrotullnesh. Më bëjnë pyetje nga më të çuditshmet, të cilave askush nuk di si të përgjigjet. Përse ekziston një kafshë e tillë, përse e kam unë? A ka patur para ti një kafshë të tillë, si do të jetë pas vdekjes, a ndjehet i rrumtur, përse nuk ka kulysh etj etj. Unë nuk marr mundimin të përgjigjem, e pa shpjegime të tjera i tregoj atë që kam. Ndonjëherë fëmijët sillen me vete mace, njëherë msollën dy qengje. Në kundërshtim me pritshmëritë e tyre nuk pati skena të njohjes mes kafshëve. Kafshët e vështruan dhe pranuan njëri tjetrin në qetësi. Me sytë e tyre prej kafshe. E me sa duket e morën reciprokisht ekzistencën e njëri tjetrit si një dhuratë hyjnore. Kur është në krahët e mia kafsha nuk ka frikë dhe as dëshirë për të sulmuar. Kur shtrëngohet pas meje ndjehet më së miri. E do familjen që e ka rritur. Nuk është në një besnikëri kush e di se çfarë, por është instinkti një kafshe që sigurisht mi tok ka shumë fare fis. Por ndoshta asnjë familjar të afërt gjaku. E prandaj për të është e shenjtë mbrojtja që ka gjetur tek ne. Ndonjëherë më vjen të qesh kur më nohat, më fshihet pas këmbëve e nuk don të ndahet nga unë. Nuk i mjafton tjeta dhe maçoka dhe qengj, por do që tjeta dhe qen. Njëherë, siç mund të ndodh gjithve, nuk po arrihet gjejë një rrugdalje në punë të mia tregtisë e gjithë pasojave të kësaj ngatrese. Në gjendje shpirtërore kur je gati të braktisësh gjithçka, isha shtrirë në karrigën lëkundëse me kafshën prehër. Kur rastësisht shikoj të binin lot nga mustaqet e gjata. Vall, ishin lotët e mia të saja. Ky shpirt qengje maçoku kishte edhe dëshira njerëzore. Nuk kam trashëguar shumë nga i mat, por kjo qengje ja vlen. E them seriozisht. Ka shqetësime të të dyve, atë të maçokut dhe atë të qengjit, ndonë se janë të ndryshme. Prandaj edhe nuk njehet rahat në atë lëkurë ku ndodhet. Ndonjëherë hipën në karrigën pranë meje, më shtet putrat e përparme në shpatullet e mia dhe afron të rrjerin në veshin tim. Është si të më thonë të diqka, e pastaj përkullet pare më shikon sy, si të kërkon të kupton të efektin që ka bërë të kun ajo çfarë donte të më komunikon të. E unë, për t'ja bërë qefin, bëj si kur e kam kuptuar dhe tund koken. Atëherë kërcen toke fillon të valzoj rrëth meje. Noshta për këtë kafsh, thika e kasapit do t'ishte një qërim që më duhet t'ja mohoj se e kanë trashëgim. Prandaj let prej sa ti maroj fryma vetë, edhe pse ndonjëherë më shikon me sy inteligjent e aq njerëzor, sikur më fton të bëj një veprim të arsyeshëm.